Në orën 12 të datës 31 do të përfundojë numërimi dhe pastaj do të kemi një pauzë gati 36 orëshe për të rifilluar, do të thotë, sërish me numërimin dhe verifikimin ditën e datës 1 janar në orën 16 pasdite. Sa i përket aktiviteteve në 38 qendrave komunale të numërimit, ju njoftojmë që fillimisht, do thotë, të dielën në mbrëmje është përmbyllur procesi i numërimit të fletëvotimeve për subjektet politike në 2557 vendvotime, ku është zhvilluar, do thotë, votimi i rregullt. Sipas procedurave, të gjitha materialet zgjedhore janë tërhequr dhe vendosur në 38 qendrat komunale të numërimit, pra në 38 komunat e vendit. Sipas ligjit për zgjedhjet e përgjithshme, numërimi i fletëvotimeve të subjekteve politike, pra nga zgjedhjet për Kuvendin e Kosovës, është bërë në vendvotim, pasi ka përfunduar procesi i votimit, ndërkaq numërimi i votave të kandidatëve për deputet do të bëhet në qendra komunale të numërimit. Përveç numërimit të votave të kandidatëve për deputet në këto 38 qendra komunale të numërimit, sipas rregullores zgjedhore për funksionimin e këtyre qendrave, pra në këto qendra do të bëhet edhe verifikimi i rezultateve të subjekteve politike nga formularet që janë plotësuar në vendvotime. Ky proces i njëjtë, pra, do të zhvillohet njëkohësisht në 38 qendra komunale të numërimit, në të cilat do të punohet në dy orare. Numërimi i votave të kandidatëve dhe verifikimi i rezultateve do të bëhet duke ofruar transparencë të plotë dhe në monitorimin e vazhdueshëm të vëzhguesve. Sa i përket aktiviteteve që do të zhvillohen në qendrën e numërimit dhe të rezultateve, ju njoftojmë si në vijim. Përveç organizimit të votimit në 2557 vendvotime të rregullta, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka mundësuar edhe votimin me kusht në 38 qendra votimi me 57 vendvotime, votimin jashtë vendvotimeve përmes ekipeve mobile për votuesit me nevoja të veçanta, si dhe votimin jashtë Kosovës në përfaqësi diplomatike dhe përmes postës. Sipas të dhënave preliminare, nga 57 vendvotime me kusht në 38 komuna të vendit, në përgjithësi janë evidentuar në sistem mbi 9900 votues të regjistruar për të votuar me kusht. Së shpejti do të kemi edhe të dhënat nga votimi i personave me nevoja të veçanta, i cili është realizuar jashtë vendvotimeve. Numri i votuesve të regjistruar në këtë program votimi ka qenë mbi 2860. Nga votimi jashtë Kosovës, respektivisht nga votimi në 29 përfaqësi diplomatike, nga 19.187 shtetasit e regjistruar, kanë votuar 16.165 prej tyre, apo 84.24%. Ndërkaq, nga votimi përmes postës, numri i përgjithshëm i votuesve të regjistruar ka qenë rreth 58.000. Nga ky lloj votimi, ende nuk kemi të dhëna përfundimtare për numrin e pakove me fletëvotime, pasi këto të dhëna do t'i kemi pas përfundimit të procesit të tërheqjes së tyre nga kutitë postare jashtë Kosovës. Sipas të dhënave preliminare, vetëm nga tërheqjet e dy kutive postare në Berlin dhe Bern, janë tërhequr, do thotë, 18.000 pako të supozuara me fletëvotime. Sa i përket, do thotë, kohës se sa i duhet KQZ-s për të përfunduar verifikimin e rezultateve dhe numërimin e votave të kandidatëve për deputet, kjo varet nga dinamika e punës që zhvillohet në çdo qendër komunale të numërimit. Secila prej tyre ka, natyrisht, jo të gjitha ka numër të madh të kutive të votimit, sepse kjo varion varësisht nga lista e votuesve dhe numri i vendvotimeve që kanë qenë të hapura në një komunë të caktuar. Natyrisht se komuna e Prishtinës, Prizrenit apo e Ferizajt janë ndër komunat më të mëdha të vendit që sigurisht procesi i verifikimit dhe numërimit zgjat më shumë se sa në komuna ku ka pasur vetëm dhjetra vendvotime. Meqenëse jemi në prag të festave, në ato qendra komunale në të cilat, do të thotë, nuk do të kryhet procesi i verifikimit dhe numërimit deri me datë 31, në orën 12 të datës 31 do të përfundojë numërimi dhe pastaj do të kemi një pauzë gati 36 orëshe. për të rifilluar do thotë sërish me numërimin dhe verifikimin ditën e datës 1 janar në orën 16 pasdite. Sa i përket procesit të tërheqjes së pakove me fletëvotime nga votimi jashtë Kosovës, duke pasur parasysh që jemi në kohë festash, në bazë të një plani të miratuar nga ana e KQZ-së, tërheqja nga kutitë postare do të bëhet deri më datën 2 janar dhe në rastet kur në shtete të ndryshme mund të ndodhë që të ketë festë dhe nuk punojnë kutitë postat e atij vendi, atëherë tërheqja do të bëhet në ditën pasuese të punës që i bie deri më datën 5 janar.